Shtëpia e Bardhë akuzon Rusin se po e përdor furnizimin me energji si armë. Fillon në Francë gjyqi për sulmin terrorist të 6 viteve më parë. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit të Amerikës Ditare. Unë jam Keida Kostreci. Kryeministrja e Serbisë Ana Brnabić bën vizitën e parë në Kosovë, gjatë së cilës shkoi në tre komunat veriore të banuara me shumicë serbe. Autoritetet në Kosovë japin hollësi të reja mbi rastin e përdhunimit të një vajze 11 vjeçare, e cila dyshohet se është shfrytzuar seksualisht për mbi një vit. Dhe sot bëhen 25 vjet nga vdekja e Nën Terezës. Ajo po përkujtohet me aktivitete në Maqedoninë e Veriut dhe Shqipëri. Liz Truss do të jetë kryeministre e ardhshme e Britanisë pasi fitoi sot garën për kreun e Partisë Konservatore qeverisë në një kohë kur vendi përballet me një krizë të kostos jetesës, trazira industriale dhe frika e recesionit. Ajo e fitoi garën për postin e udhëheqës së re konservatore përballë ish-ministrit të financave Rishi Sunak. Ajo e merr mandatin nesër pasi të takohet me mbretëreshën Elizabeth në Skoci. Zonja Truss, edhe nga ata që mbështesin me ngurim, përshkruhet si një udhëheqëse dinamike që nuk ndalet kurrë dhe që i kupton shumë mirë detajet e politikave. Ajo është rritur nga prindër majtis që e kanë marrë në demonstrata kundër ish kryeministres konservatore Margaret Thatcher, e cila tani është një idhull i saj. Materiali në vijim sjell profilin e kryeministres së ardhshme britanike Liz Truss. Për jo pak veta, Liz Truss është një figurë e pëlqyer, por për antarët e Partisë Konservatore në pushtet. Që zgjedhin se kush duhet të zëvendësoj Boris Johnsonin në krye të partisë. Kthimi i saj në mbështetësit e apasionuar e Brexitit, apo dalje se Britanisë nga BE-ja dhe zotimi për ullje taksash janë arsye që është hyn atë drejt kreu të ardhshëm të qeverisë britanike. It's an honor to be elected as leader of the Conservative and Unionist Party. Ajo gjithashtu njihet edhe për qëndrime të ashpra ndaj Rusisë dhe Kinës. So now is not the time for business. Tani është koha që ne duhet të bëjmë gjërat ndryshe, duhet të jemi të guximshëm. We need to be bold. Gara a fituar prej saj mund të ketë lidhje edhe me faktin që ishte përballë ish-ministrit të financave Rishi Sunak, i cili akuzohet nga jo pak veta si arsyeja e rebelimit kundër shefit të tij Boris Johnson. The process of choosing that new leader should begin now. We will be here very shortly. Megjithëse thotë se është konservatore e vërtet, ngjitja e saj në krye të kësaj partie nuk ka qenë një rrugë drejt për drejt. Vetë zonja Truss i përshkruan prindit e saj si majtist, e ëma e cila ka punuar si ndihmës mjeke, ndërsa i ati profesor matematike, e merrnin atë në demonstrata kundër kryeministres së parë grua britanike, Margaret Thatcher. The Queen has asked me to form a new administration. Tani ish kryeministria konservatore Thatcher është idhulli zonjës Truss. Kryeministri ardhshme britanike përshkroi konvertimin e saj në konservatorizëm si një rebelim të nxitur nga besimi se njerëzit duhet të kenë sukses duke u mbështetur në merit. The greatest political party on earth. Në referendumin e vitit 2016, zonja Truss votoi që Britania të mbetet në Bashkimin Evropian, por ajo ndryshoi mendje pasi britanikët votuan për dalje nga bloku evropian, duke thënë se Brexit ofron një mundësi për të ndryshuar mënyrën se si funksionojnë gjërat. Kjo do të thotë të shfrytëzosh sa më shumë mundësit pas Brexit. Unë do të heq të gjitha ligjet e BE-s nga librat tanë të statutit deri në fund të vitit 2023. Ajo është rreshtuar si kritike e ashpër e presidentit rus Vladimir Putin. Now is not the time to let up. Putin must fail. Tani nuk është koha për të dorëzuar. Putini duhet të dështoj. Historia na tregon se agresorët kuptojnë vetëm një gjë, forcën. Ne e dimë se nëse nuk bëjmë mjaftueshëm tani, agresorët e tjera në mban botës do të trimrohen. Other aggressors around the world will be emboldened. Edhe disa prej mbështetësve mungurues të saj thonë se ajo është dinamike, nuk ndalet kurrë dhe i kupton shumë mirë detajet e politikave. Disa konservatorë thonë se një nga dobësit më të mëdha të zonjës Truss është stili i saj i komunikimit, duke përshkruar atë si të ngurtë. Të tjerë besojnë se ajo mund të sjellë stabilitet pas tre viteve të trazuara të Boris Johnsonit në pushtet.
Një zyrtar i shtëpisë së bardhë akuzoi sot Rusinë se po përdor energjinë si armë pasi Moska ndaloi rrjedhën e gazit përmes gaz sjellësit Nord Stream 1 dhe tha se sanksionet amerikane ndaj Moskës nuk e pengojnë funksionimin e këtij gaz sjellësi që është furnizuesi kryesor i Evropës. Rusia po përdor energjinë si armë dhe po zgjedh ta mbyllë tubacionin, tha zyrtari. Rusia fajsoi sanksionet perëndimore për problemet e furnizimit me gaz. Shtetet e Bashkuara dhe Evropa kanë bashkëpunuar për të siguruar sasi të mjaftueshme gazi. Si rezultat i këtyre përpjekjeve, Evropa do të ketë furnizim të plot deri në sezonin kritik të ngrohjes dimrore. Kemi më shumë punë për të bërë, tha zyrtari i shtëpisë së bardhë. Edhe Evropa akuzoi Rusinë se po përdor furnizimin me energji si armë në shenjë hakmarrje për sanksionet perëndimore të vendosura ndaj Moskës. Çmimet e gazit në Evropë u rritën, çmimet e aksioneve ran, ashtu si dhe vlera e euros sot, pasi Rusia ndaloi furnizimin me gaz përmes gaz sjellësit Nord Stream 1. Në një gjykatë të posaçme franceze për terrorizmin, sot filloi gjyqi ndaj 8 personave, të cilët akuzohen se kanë ndihmuar sulmuesin që ngiste një kamion në një plazh të mbushur me njerëz në ditën e Bastijës 6 vjet më parë në Nice, duke vrarë 86 persona. Gjatë një procesi gjyqësor të planifikuar prej 2 muajsh e gjysmë në Paris, të mbijetuarit dhe familjarët e viktimave do të rrëfejnë tmerrin e shkaktuar në vend pushimin jugor francez të Nice-s në natën e 14 korikut 2016. Mira vendas dhe turist kishin mbushur shëtitorën e famshme të Nice-s në bregun e Mesdheut në mbrëmjen e 14 korrikut 2016 për të festuar ditën kombëtare të Francës. Menjëherë pas përfundimit të një shfaqjeje fishek zjarresh, kamioni kaloi mes turmave për 2 kilometra duke goditur një numër të madh njerëzish. Në këtë sulm terrorist, 86 njerëz, përfshirë 15 fëmijë dhe adoleshent, humbën jetën dhe 450 të tjerë u plagosën. Nga të vdekurit, 33 ishin shtetas të huaj. Sulmuesi Mohamed Lawahej Baulel u vran nga policia. E kujtoj në mënyrë konstante çdo detaj të ngjarjes së asaj nate. Ndjehem sikur po shoh një film të regjistruar të një ngjarje që vazhdon të ndodh, thot Veronique Marchand, bashorti së cilës u vran në sulmin e Nice. Grupi Shteti Islamik mori përgjegjësinë për sulmin e rënd në Nice. Megjithatë, prokurorët francez thanë se ndonëse Baulel ishte frymzuar nga propaganda e grupit ekstremist, hetuesit nuk gjetën asnjë provë se Shteti Islamik kishte organizuar sulmin. Hetuesit nuk gjetën prova se ndonjën nga të dyshuarit në gjyqin aktual ishte i përfshirë drejt për drejt në këtë sulm. Baulel, një 31 vjeçar tunizian me banim të përhershëm në Francë, konsiderohet i vetmi përgjegjës për vrasjet. Me vdekjen e autorit, pak viktima presin të marrin drejtësi. Jam e zemruar, dëmi emocional ka lënë një plagë të madhe në 6 vitet e fundit, por tani pres dënimin nga sistemi drejtësisë dhe zbatim të tyre. Kam dyshime për këtë. Sot ka nevojë për drejtësi dhe dënime, thot Daniel Lechaler, e cila humbi bashortin në sulmin e vitit 2016 në Nice. Tre të dyshuar akuzohen për komplot terrorist për lidhje të dyshuara me sulmuesin Baulel. 5 të tjerë përballen me akuzat të tjera penale, duke përfshirë sigurimin e armëve për sulmuesin. Nëse shpallen fajtor, ata mund të përballen me dënimin nga 5 vjet deri në burgim të përjetshëm. Kryeministria e Serbisë Ana Brnabić tha sot se shpreson që institucionet e Kosovës do të angazhohen për gjetjen e një kompromisi për normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Ajo i bëri komentet gjatë vizitës së saj të parë në Kosovë, gjatë së cilës shkoi në 3 komunat veriore të banuara me shumicë serbe. Më holësisht njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Kryeministrja e Serbisë Ana Brnabić tha të hënës se dialogu në mes të Prishtinës dhe Beogradit është i rëndësishëm, ndërka që u bëri thirrje institucioneve të Kosovës që të angazhohen për gjetjen e një kompromisi për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve. Ai i bëri këto komente në Mitrovicën e Veriut në kuadër të vizitës së saj të parë në Kosovë si kryeministre e Serbisë. Ja se iskreno i duboko nadam i do që privremeni institucij u Prishtini. Sinqerisht dhe e thellësisht presoj që institucionet në Prishtin më në fund do të angazhohen sinqerisht për dialog dhe për të gjetur një kompromis të caktuar që është i nevojshëm për normalizimin afatgjatë të marrëdhënieve ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, tha ajo, duke nënvizuar se interesi serbisë dhe popullit serb është paqja dhe qëndrueshmëria. Dialog je vazhën, dialog između Beograda i Prishtine.
Dialogu mes Beogradit dhe Prishtinës është i rëndësishëm. Kur ka dialog, ka shumë pak mundësi për ndonjë lëvizje të njanshme dhe për kështrajtim të mëtejshëm të serbëve në Kosovë. Dhe kjo është arsyeja pse ne kemi qenë gjithmonë të gatshëm dhe jemi gjithmonë të gatshëm për atë dialog, tha ajo. Kryeministrja e Serbisë Ana Brnabić tha se tani është koha për të formuar asociacion e komunave serbe dhe për këtë tha ajo Serbia do të këmbgul çdo ditë. Vizita e kryeministrës serbe pasoi arritjen e marrëveshjes për lëvizjen e lirë të qytetarëve në mes të Kosovës dhe Serbisë pas një periudhe përpjekjesh diplomatike amerikane dhe evropiane për të shmangur tensionet në teren, që shpërthyen më trothen i korrekt pas reagimeve serbe ndaj vendimit të qeverisë qendrore në Prishtinë që dokumentet e identifikimit dhe targat e makinave të lëshuara nga Serbia të mos vlejnë në territorin e Kosovës. Një veprim që është zbatuar nga Beogradi për qytetarët e Kosovës që udhëtonin nëpër Serbi gjatë 11 viteve të fundit. Kosova dhe Serbia janë përfshirë në bisedime për zgjidhjen e çështjeve të hapura ndërmjet tyre, ndërsa aktualisht sfidë mbetet çështja e targave të makinave. Me 1 shtator ka filluar të rrjedhë afati 2 muajsh për konvertimin e targave të makinave për qytetarët serb që përdorin targa të lëshuara nga Serbia me akronimet e qyteteve të Kosovës në kohën e ish Jugosllavisë. Me vendimin e qeverisë përdoruesit e këtyre targave duhet i kthejnë ato në Republikës e Kosovës, RKS. Vendimi kundërshton nga Beogradi dhe përfaqësuesit e serbëve në verin e Kosovës. Bashkimi Evropian shpreson që palët do të arrijë një pajtim rreth targave të makinave sipas marrëveshjeve të arritura më parë në bisedimet në Bruksel, të cilat synojnë të sigurojnë një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet të dyja vendeve, që është kusht për integrimet evropiane. Kancelari Gjerman Olaf Scholz dhe prezidenti francez Emmanuel Macron njoftuan gjatë fundjavës se kanë angazhuar këshilltarët e tyre të sigurisë për të mbështetur dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ndërsa u bën thirrje kryeministit Albin Kurti dhe prezidentit Aleksandar Vučić që të tregojnë vendosmëri dhe gatishmëri maksimale për të marrë vendime të vështira, të cilat çojnë në përparim në dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Në një letër të përbashkët, ata drejtuar udhëzve të Kosovës dhe Serbisë, thuhet se normalizimi i plotë i marrëdhënieve ndërmjet të dyja vendeve është thelbësor për Ballkanin Perëndimor. Që nga fillimi i agresionit rus ndaj Ukrainës në fillim të këtij viti, faktorët ndërkombëtar kanë shtuar trysni ndaj Kosovës dhe Serbisë që të arrijë një marrëveshje ndërmjet tyre, që do të çonte në uljen e tensioneve në rajon. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë. Autoritetet në Kosovë dhanë holësi të reja sot mbi rastin e përdunimit të një vajze 11 vjeçare, e cila dyshohet se është shfrytzuar seksualisht për mbi një vit. Deri tani 11 persone janë arrestuar dhe janë në paraburgim për përdunim ndaj saj në dy raste të ndara në gusht dhe qershor të këtij viti, ndërsa autoritetet thanë se hetimet për këtë rast janë sqeruar. Nga Prishtina njofton korrespondentja jon Edlira Blaca. Grupe qytetare shumëllodhen në protestën e tretë me radhë të hënën pas publikimit të rastit të përdunimit të një vajze 11 vjeçe në Prishtinë. Protestuesit thanë se janë të shqetësuar me shkallën e ulët të sigurisë për gratë dhe vajzat në vend dhe të zhgënjur me trajtimin e rasteve të dhunës ndaj tyre nga anë autoriteteve. Kërkesat tona janë këto: legalizimin e përdunimit dhe shpërndarjen e gazit i rrituar. Një 11 persona, tre prej të cilve të mitur, tashmë ndodhen në paraburgim, 5 janë të dyshuar për përdhunimin e të mitures me 27 gush në një park të kryeqytetit, ndërsa 6 të tjerë të dyshuar për trafikimin dhe përdhunimin e saj në muajin qershor të këtij viti. Ministri i Brendshëm Xhelal Sfeçla tha të hënën pas dites se hetimet e deri tashme tregojnë që ndaj të miturës janë kryer jo vetëm 2, por disa raste të përdhunimit në një periudhë mbi 1 vjeçare. Ai tha se janë duke u kryer hetime për të kuptuar të gjithë përgjegjësit, përfshirë brenda institucioneve të Kosovës, të cilët garantojnë se do të vijen para përgjegjësisë maksimale. Disa protestues penguan të hënën edhe një konferencë për media në Këshillin Gjyqësor të Kosovës, e cila u thirr për të sqaruar veprimet e këtij institucioni mbi rastin e vajzës 11 vjeçe. Kjo është e patrerushme. Në çet pikë ju vetë kërkoni falje dhe asgjë më tepër. I shkarkoni gjyqtar që kanë dështuar mi mbrojt gratë, edhe që kanë dështuar mi dhon dënime meritore, edhe kaç. Nuk duajm asgjë më shumë kështu për ju. Duam vetëm kaç. Për muhabete dhe vafe edhe mi xhu topa qeverisë kujdo tjetër, nuk jemi këtu. Edhe jemi mjau ndërprerë krejt ato.
Kryesuesi i këtij institucioni Albert Zogaj tha më pas se gjykata përgjegjëse ka trajtuar rastin e të miturës me urgjencë. Çdo rast është i ndjeshëm, patjetër, por ky rast është prej rasteve më të ndjeshme edhe në konversimin e Këshillit Gjyqësor, por ne e theksuam në logjikën që një gjyqtar nuk është një policë dhe një gjyqtar nuk është një prokuror. Ne kemi një çështje që është paraqitur tash fundin në gjykatë dhe siç ka theksuar edhe gjykata themelore në Prishtinë, gjykata ka trajtuar të gjithë kërkesat në kohë urgjente. A ka nevojë për një refleksion të përgjithshëm të politikës ndeshkimore në Kosovë? Patjetër që ka. Jemi të gjithë të vetëdijshëm. Zoti Zogaj theksoi se të gjithë gjyqtarët, për të cilët kuptohet se kanë treguar neglizhencë në raste të ngjashme si ky i fundit, do të vihen para përgjegjësisë. Ai tha se vetëm në vitin e fundit tre gjyqtarëve u janë ulur postet, duke thënë se kjo dëshmon vullnetin për trajtimin e shkeljeve të mundshme nga sistemi gjyqësor. Laureta Ulaj nga Prokuroria Themelore në Prishtinë në një konferencë të ndarë për media arsyetoi të hënën vonesën në trajtimin e rastit të qershorit. Ajo tha se prokurori kishte urdhëruar që nga 24 qershori ekzaminimin e telefonit të sëmiturës, në bazë të cilit janë gjetur të dyshuarit, por se raporti agjensisë për forenzik ishte vonuar. Derisa ne e treguam kronologjinë e rastit dhe tham se e dëmtuar është dërguar në Strehimore, aty ka qëndruar rreth një muaj. Ndërsa me datë 21 korrik të këtij viti, me kërkesë të familjes, viktima është liruar nga Strehimoria. Dhe të njëjtit kanë deklaruar se do të marrin përgjegjësi mbi vajzën e tyre. Lidhur me të gjitha këto veprime, prokurori i shtetit po ashtu me datë 1 shtator të këtij viti ka marrë raportin nga Agjencia e Kosovës për forenzik lidhur me ekzaminimin e telefonit të dëmtuarës. Reagimet nga Këshilli Gjyqësor dhe Prokurorial pasojnë komentet e një ditë më parë të Kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe Ministrës së Drejtësisë Albulena Haxhiu, të cilët kritikuan sistemin e drejtësisë dhe kërkuan ndërheqjen e prokurorit të Prokurorisë Themelore në Prishtinë, për siç thuhet reagimin e vonuar në rastin e përdhunimit të sëmiturës. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Në Maqedoninë e Veriut, Instituti për Trashëgiminë Kulturore dhe Shpirtërore të Shqiptarëve organizoi një ekspozitë me fotografi për Nën Terezën me rastin e 25 vjetorit të vdekjes së shenjtores me origjinë shqiptare nga Shkupi. Instituti po e shfaq ekspozitën me fotografi të njohësve dhe shoqëruesve të Nën Terezës edhe në përkryer qendra të tjera. Nga Shkupi njofton korrespondenti ynë Isak Ramadani. Në 25 vjetorin e vdekjes së nënës Terezë, Instituti i Trashëgimisë Kulturore dhe Shpirtërore të Shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut e shënoi këtë datë me një ekspozitë fotografive me nënën Terezë të bëra nga Dom Lush Gjergji dhe Monsinjor Zev Gashi. Ekspozita përkon edhe me datëlindjen dhe datën e kanonizimit të nënës Terezë, teksa ekspozita një ditë më parë u shfaq edhe në Selanik të Greqisë. Drejtori i Institutit të Trashëgimisë Kulturore, Skënder Hasani, tha se ekspozita e titulluar e kam në zemër popullin tim shqiptar. Është një leitmotiv që ngërthen në vetvete udhëtimin nëpër kohë të gjithë filozofisë jetësore të Gonxhe e Bojaxhiut në Nënës Terezë. Nëse zbërthejmë thënien e njohur, një fotografi vlen sa 1000 fjalë, mund të them lirisht se edhe këto fotografi që sot i kemi para nesh shprehin në vetvete linjat karakterologjike të një personaliteti kompleks si që ishte Nën Terezë, me gjithë botën e saj të pasur shpirtërore që manifestohi me vepra konkrete dedikuar të sëmurve dhe të braktisurve. Ne që qëndrojmë në kujtimet për qytetin e saj të lindjes dhe në të gjitha qytetet ku emri dhe vepra e saj lartësohen, mundohemi të arruajmë disa nga thesarët e çmuarat të trashëgimisë së saj jetësore, duke nxjerë mësime dhe udhëzime që Nën Tereza na i la si një testament të shtrejtë. Zëvendës Kryeministri Artan Grubi përkujtoi përpjekjet e disa viteve më parë për imponimin nga qarqe të ndryshme në Shkup për një identitet të tjetërsuar të shenjtës Nëna Terezë dhe lirinë e mundësinë e tanishme që datat lidhur me shenjtoren të shënohen në mënyrë institucionale. Ekspozita u mbajt në ambientet e Ministrisë për Sistem Politik në krye të së cilës është zoti Grubi. Dhe kjo unë vlerësoj që është e arritura më e madhe e gjithasaj rezistence
edhe e gjithë atij besimi në vlerat hyjnore të nënës Terezë dhe veprës së saj dhe përpjekjet tona të përbashkëta për të luftuar politikat tjetërsuese monoetnike, monofetare, monokulturore. 25 vite bëhen pa prezencën fizike të nënës Terezë, por ama 25 vite në të cilat ne me shumë krenari e themi që është Gashkupi, që është shqiptare, por që i takon gjithë botës. Ndërkaq nëna Tereze si dimension universal është shumë pak e njohur nga ne dhe ne këtu do të mundohemi të bëjmë një kombinim, pra atë që është pak e njohur për botën, siç është jeta feminia dhe rinia e Gonzi Bojaxhiut, ne t'ja prezentojmë botës, ndërkaq atë që nuk e njohim boll, ne si departament ta zbërthejmë, ta shkoqisim edhe në forma të tilla, siç është kjo ekspozitë. Ekspozita me fotografitë ekskluzive të biografit të nënës Terezë Domlush Gjergji sot shfaqen edhe në Prishtinë. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani. Në katedralin që i kushtohet shenjtores Nën Tereza në Vaun e Dejës u përkujtua sot dita e shenjtërimit dhe 25 vjetorin ndarjes së saj nga jeta. Motrat e Nën Terezës po vazhdojnë misionin e saj deri në zonat më të thella të Shqipërisë në ndihmë të personave me aftësi të kufizuara, të braktisurve dhe më të varfërve. Korrespondenti i Zërit e Amerikës Plum Sulo ishte në Vaun e Dejës ku përgatiti kronikën. Banorët e diocezës së Sapës, ku përfshihen Zadrima, Puka, Kuksi dhe Tropoja, përkujtuan sot 6 vjetorin e shenjtërimit të Nën Terezës dhe 25 vjetorin e ndarjes së saj nga jeta. Katedrali atyre e ndërtuar në vitin 2008 në qendër të Vaut të Dejës i kushtohet bamirësit me origjin shqiptare Nën Terezës në ndërim të veprës së saj në ndihmë të më të varfërve. Katedrali jonë mban edhe emrin e kësaj shenjtërore shqiptare nënës tonë Tereze. Është veçanë sepse Nana Tereze ka dhuru jetën e saj ndaj të smurëve dhe të varfër, ndër më të varfër, dhe dyqeza ju në Sapës mundohet të ecin gjurmëve të kësaj shenjtëreshe, duke ofru të smurë dhe të varfrit. Në meshën kushtuar bamirësës së njohur me origjinë shqiptare, i peshvi Giacomo Morandi i diocezës Reggio Emilia, tha se Nën Tereza vazhdon t'i flas njerëzimit me jetën dhe veprën e saj. Questo credo sia uno dei grandi insegnamenti che questa grande donna. Unë besoj se kjo është një prej mësimeve të mëdha që kjo grua e madhe na jep, na adhuron. Që ti duam vëllezërit dhe motrat tan duhet t'i kuptojmë, duhet të zhytemi në jetën e tyre, duhet bashkëndajmë vuajtjet e tyre. Ashtu si pjesa më e madhe e fshatrave dhe qyteteve në veri të Shqipërisë, Vau Dejës është një zonë me vështirësi ekonomike dhe probleme sociale për banorët e saj. Kryebashkiaku Mark Babani thotë se vitet e fundit këtu është ngritur një qendër bamirësie dhe një tjetër në ndihmë të moshuarve, një përpjekje kjo për të ndjekur shembullin e Nën Terezës. Bashkia Vau Dejës është me fat se na kemi Nën Terezën, një shenjtore të madhe që me gjanat e vogla ka ditë me bë punë të mëdha. Edhe bashkia Vau Dejësit mendoj që ka këtë simbol. Ne kemi shpinë e bamirësisë që sot mbush 10 vjetorin e krijimit të saj. Pas meshës së shenjtë, banorët e Vau të Dejës u lutën për para shtatorisë Nën Terezës të vendosur në afërsi të katedrales që mban emrin e saj. Nën Tereza është e përhershme me ne këtu pasi ka katedralen Nën Tereza, ka shtatorën dhe sheshin Nën Tereza. Pra që ne jemi super të lumtur me emrin e kësaj figure të madhe botërore. Motrat e Nën Terezës prej vite shërbejnë në zonat më të thella në veri të Shqipërisë, duke u ardhur në ndihmë të varfërve, personave me aftësi të kufizuara dhe të braktisurve. For me in my heart I am so moved so much. Për mua në zemrën time është një ditë e lumtur sepse kujtojmë fjalët e Nën Terezës, e cila thotë se nuk dashurojmë me fjalë, por dashurojmë me vepra. I am sure Mother Teresa. Jam i sigurt se Nën Tereza është sot e lumtur që po festojmë ditën e shenjtërimit të saj me njerëzit e varfër dhe të sëmurë. Për kujtimin dhe ndërimi për shenjtoren me origjinë shqiptare Nën Terezën, për imzot Simon Kullin duhet të bëjë çdo ditë përmes veprave të vogla në shërbim të njerëzve në nevojë. Të mundohemi edhe ne të jemi një Nën Terezë dytë në kohën e sotme dhe në botën e sotme, sepse ka shumë të smur, shumë të varfër, që prania jonë duhet që t'i bëjmë të gëzuar të gjithë njerëzit që gjenden në çfarëdo lloj vështirësie.
Për Zërin e Amerikës nga Vaudejës, Pëllum Sulo. Në Shqipëri fermerët po shfaqin interes të lartë për një skem të qeverisë shqiptare për kultivimin e grurit. Mbështetja me rreth $300 për hektar dhe aplikimet në masë premtojnë në mbjelljet e vjeshtës një rritje të ndjeshme të sipërfaqeve me grur. Vetëm në qarkun e Gjirokastrës kjo rritje vlerësohet në mbi 30%. Shqipëria importon gjysmën e nevojave të saj me dritra dhe në tregun vendas, çmimi që fermerët shitën grurin këtë vit u dyfishua. Korrespondenti ynë Raymond Kola njofton nga Gjirokastra. A jetkroi një fermer nga Nepravishta, një zonë bujqësore në luginën e Drinos në Gjirokastër, po aplikon pranë drejtorisë së bujqësisë për një skem të re mbështetëse të qeverisë shqiptare për nxitjen e prodhimit të grurit. A jeti thot se vitin e shkuar mbolli rreth 20 hektar me grur dhe këtë vit mendon ta dyfishoj sipërfaqen duke përfituar edhe nga skema e qeverisë. Nga viti kaluar do të shtoj me, domethënë do ta dyfishoj. Kisha rreth 20 hektar, këtë vit do kem rreth 40 hektar. Skema e re mbështetëse për fermerët që mbjellin grur është rreth $300 për hektar, thot Balil Bineri në drejtorinë e bujqësisë në Gjirokastër. Është një skemë e prezantuar së fundmi, duke qenë se jemi në prag të mbjelljes së grurit. Për të mbështetur fermerët që kultivojnë grurin, po edhe për t'i nxitur për rritjen e mëteshme të sipërfaqes. Ka një vlerë mbështetje 30.000 lek për hektar. Thjesht duhet fermerit të jetë i pajisur me nipt dhe të zotrojë dokumentin e tokës. Ministria e Bujqësisë thotë se në nivel kombëtar mbi 1000 fermer kanë aplikuar që në ditët e para të thirrjes që mbyllet më 23 shtator për të shtuar sipërfaqet e grurit. Vetëm në Gjirokastër, thot zoti Bineri, aplikimet premtojnë një rritje me 30% të mbjelljes së sipërfaqes së grurit këtë vit. Rajonin ton janë mbjell vitin e kaluar 1900 hektar. Parashikohet se ketë një shtesë, besoj të paktën 30%, ndërsa potenciali është më i lartë, kuptohet. Nëse do të vazhdojnë, do jenë këto çmimet e shitjes dhe mbështetja shtetërore. A jeti që merret prej 10 vitesh kryesisht me prodhimin e drithrave për t'i tregtuar, ndërsa baba e tij prej 30 vitesh me bujqësi, thotë se çmimi i shitjes së grurit u rrit këtë vit, ndonse edhe kostet e prodhimit ishin të larta prej çmimit të lartë të plerave kimik. Çdo blerje që kemi bërë ne te plerat, te të gjitha këto, ishte rreth 100-120% më shtrenjtë se vitet e tjera. Si ka qenë çmimi i grurit këtë vit? Ishte pothuaj se dyfish më shtrejnë në viti kaluar. Që ose vitin e kaluar e kemi shqitur me 300.000 lek për ton, këtë vit e kemi shqitur me 450.000 lek për ton. Fermeri nga Nepravishta thot se mundësit e rritjes e kultivimit janë të mëdha pasi shumë toka janë të lira. Si pas të dhënave të Ministrisë Shqiptare të Bujqësisë, prodhimi i drithrave në vitin 2021 në Shqipëri shënoi një rritje me 1.04%, krahasuar me vitin 2020. Shqipëria prodhoi rreth 691.353 tonë drithra që plotësojnë gati gjysmën e nevojave të saj, ndërsa pjesa tjetër importohet. Rritja e lehtë e prodhimit të drithrave gjatë vitit 2021 lidhet me fillimin e intendencës të fermerëve shqiptar për të kultivuar grur pas rritjes së çmimit në tregun ndërkombëtar, si të grurit dhe të miellit. Ky vit e ka shtuar edhe më shumë interesin për kultivimin e grurit pas fillimit të luftës në Ukrainë në muajin e shkurt. Specialistët e bujqësisë në Shqipëri thonë se kushtet për rritjen e sipërfaqeve të kultivimit, sidomos me grur dhe misër, janë mjaft të favorshme në disa zona të vendit dhe për fermerët është e rëndësishme çdo mbështetje që do ofrohet nga shteti. Për Zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kola. Ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ditarin mund të ndiqni drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikos.com si dhe në Facebook dhe YouTube. Natë mirë dhe mirë pafshim.